Shteta si 50 vjeçar Nike Djaloshi është vënë në prangat e policisë në Durrës pas një sherri promotive të dopta. Policia bën me dije se 50 vjeçari është konfliktuar me tre kushërinj dhe fqinjin e tij në rrugën e fshatit Shkall. 50 vjeçari është konfliktuar dhe ka qelluar me armgjahu çifte drejt kushërinjve të tij, tre vëllezërve, të tre banues në fshatin Shkall dhe ndaj fqinjit të tij shtetasit me iniciale BS 41 vjeç. Policia bën me dije se ka sekuestruar armën e gjahut në cilësinë e provës materiale, sa kaq materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëdhenjshme.